krevatin. Po veç ka, ushtri ka kalu, garant, po keq, shapet. Krevatin e vet? S'të dëgjoj, më fal që s'të dëgjoj. Më thuaj, më thuaj. Nuk i lëshon krevatin e vet, por e vendos te krevati i një ish konkurrenti. Pra, nuk i mban në sqetull. 2. Unë mendoj që sot ta ndroj me ty. Me që ka flejt Stormi aty, ai të flej komod, se është i ri. Dhe ti fli aty ku ka flejt Stormi. Si krye fermer mund ta bëj unë. Edhe ti si krye fermer duhet t'i zbrazësh baulen, t'ja lesh baulen e... Baulet e rregullova. Ka gjysmën e dollapeve të lavanderisë, aty ku ka pas mbajt dhe telin. A mlosh me ato Baulet që e zgjidha. po, Pra, a ki problem? në një farë mënyrë, Çizmet ja solla vetë dhe dorën time, u interesova, rrobat e punës, është unë krahas do ta mbaj. Jo në sqetull ka. Jo, e ki krevatin, veç jorganin e ki që E ka... kam një në dhomë. Dy pra, dyja. Jo, s'ka bu kurgjo, veç ka kalu. Dakor. Po ta bion jorganin tam nëse s'vje keq unë mlona me çato. Po. Po, Se di, Nuk mbaron. se dëgjova fare. Atje, unë që aty, unë që aty kom flajt 3 natë, rash. Në shko. Dy të rinj. Të rinj duhet i mbaj afër, ne duhet ta vejmë ne duhet ta vejmë në rregullore që të gjithë konkurrentët e rinj duhet Duhet jenë. mbajtur afër. Duhet kryefermeri i mbaj nën patronazh për një javë. Afër. Mundësisht të bëj muhabet vetëm me kryefermerin një javë. Kemi vendosur të jesh nën patronazhin e Pra, total çdo gjë, të nga kryefermerit. nesër e tutje, çdo gjë do ta bësh me Romirin. Çdo muhabet. Çdo muhabet, çdo shfryrje, çdo Edhe lot, po lot, Jo, jo, edhe vetëm lot. kryefermeri. everything. Shpatulla ime është dispozicioni tënd. Jo, deri thënë. Ky krahu këtej. Shumë gjest i Se bukur. këtë e kam për Ermionën. Si dy Shumë gjest i bukur, Duhet ta kompliment. ambientohem me kryefermerin. Të lutem, deri të hënën. Deri të hënën. Them të rinj, të mbaj. Të lutem, të lutem, se po të dëgjoj. Nëse patronazh del, duhet ja lejmë patronazhin tjetër. Se bëjnë këta, më është shkatërimtar. Patjetër. Hajde se do të më kujtosh të hënën kur të fitosh ti si kryefermere, për ty do votoj unë. Kur deri të hënën e ke të fundit, ë, po? Edhe kush është kandidati? Kush është kandidati pastaj për krye? Është me votim, ë? Pra ti nuk e lën ti një Jo, po e kapa unë kryefermeligun. Mund- Do qani me lot të Po ta kap unë, çfarë bëhet? Mund ta kap unë. Mund të thotë edhe Ndërsa po e kapa unë. Jo, ju do votoni nga mund të vendos Agaj, Atëherë, kujdes, kujdes. Kujdes sepse Agaj mund Ti të do vendos jesh një e rregull që respektuar. kryefermeri i radhës vendos kryefermerin e radhës. Në mbajtjen e koltuku si Kështu që le ta mendojmë. Soni, Kjo po do e jetë kapa detyra unë- jote. Po e kapa Po unë e mora unë kryefermerin, kryefermeligun, ti ke për Liri, detyrë edhe- bash pozën në koltuk. Ndërsa po e kapa Pra ti unë, bën një Po e Një kape ti. çuna do futen në një dhomë dhe do gërhasin së bashku. Dhe në Kjo një quhet dhomë muzikë tjetër pastaj, po. Do jemi ne. Kjo quhet sound. Kjo është sadomasochiste, mo. Po, kjo është Ka muzikë. ka se është Çarion, Çarion. Sa është kjo, mo? Çarion, 5 çuna në një dhomë teçe dhe në një dhomë teçe tjetër 24 goca. Është Edhe xhama që thyen në formë Të paktën ne kemi një, atyre i lëm dy. Jo. Kam një super sa, super sa, po. Ke propozu sa rëndi për të heq, po. Po do ta bëjmë se më sot qetësoheni ju, se na çpen. S'do shë sonte, po do ta bëjmë next. Si kryefermere. Unë mund ta zgjedh. Sa kryefermer do E, jam duke rimenduar. Faleminderit shumë. Rrugët e Zotit Po, janë nga që unë kur ndjesh jeni ju keq, unë them më mirë po iki fare. Liri është në avantazh. Dëgjoni, dëgjoni, Nuk e di akoma si është. dëgjoni propozimet e mia. Po, po se di fare që unë jam crazy. Unë vishem me salciçe zakonisht. Po. Po të një gjë. Unë premtoj. Herën tjetër do bëjmë koncertin, dakor? Do më dëgjosh një sekondë, se pastaj do ta paguash. Po. Dhe jam shumë i sigurt. Unë premtoj punë komode për të gjithë. Unë premtoj gaz e haren këtë shtëpi Hajde. 24 orë Electronic music? në 7 derisa të ndrohet turni. Pra fillove fushatën, ë, Ej, të fillove Filloj fushatën. fushata. Mos Pra bëj party gaf time. Me dal nga fjala. Edhe unë kam një propozim. Mos bëj gaf me dal nga Unë pre fjala. jo jo, jo, unë premtoj Atëherë bëjmë gjithë propozime. ndërhyrje non stop te Agaj për çdo ankesë që keni ju do shkoj unë. Shumë bukur, Ti do t'i marr shumë bukur. përsipër. Bravo. Dhe do zgjidhen brenda 5 Ti ke qenë në gëllish? Unë premtoj. Atë Lek pa fund. Bravo, të bëjmë të gjithë, atë lirë ta bëjmë të gjithë. 100%. E keni Shiko, xhep. te Agaj vajta unë për të tjerë, po më thanë është me statut që secili do vi vetë ankohet. Pastaj më erdhi keq edhe nuk e nuk e këto dy herë kur dalim, po mos më zgjidhni. Po, po, po. Jo, jo. Lutem mos fusni në siklet. Po pse derisa Liri ka qenë të Unë jam për Lirin. Po. Provojeni, provojeni qejfin tim, jo, do ju dalë. Liri, atëherë futuni në histori si agai më ekstrovert. Unë do jem një, unë do jem një kryefermier jo konvencional. Dhe jo vetëm. Unë jam dakord. Jo konvencional. Unë e unë ta jap votën, po. Jo, jo, unë... Do kënaqen të gjithë. Jo, jo, unë votën time do jap Sarës. Gazare. Po, Sara shumë tundu. Ilir, unë votën time do jap Sarës, më vjen keq. Ça tha Sara? Atë që tha Sara, unë e jap dyfish. Unë jap Tre fish. Ilirit, Ilirit do t'jap. Se dyshoj Mimoza, nuk e U bën Ti do kesh në dispozicion tre telekamera non stop për gjithë marketingun e javës. Vazhdojmë. Ja jep votën Ilirit, kush e? Unë e jap Ilirit direkt. Po. Liri, e ke votë jo kështu të blerë, e ke të, nëse ti e bën lluc, pra ti e bën jo konvencionale. Jo konvencionale. Me, me adeziv do bllokohen të gjithë telekamerat e shtëpisë. Të e quajmë evolucion. Evolucion. Mos asnjeri kur të hyjmë këtu me sharra elektrike dhe të ndodhi. Pra si po i mësosh se sharra të thashë pse që të Ato, po i kemi porositur me kohë që mos ngelim pa armë. Gocat do rehat. Jo, pritë, lëre Lirin ta definoj. Definoj e ti Liri. Me kontaktet e mia nga jashtë, do ju sjell njërën për thënë. Kujtova se ça do i sjellë. Do sjellë mendje vërtet. Do të konkuroj. Se për çfarë po flas. E din gocat se Mos e ti s'ke bërë asnjëherë kështu gjëra, ose? Pa, kam qenë, po me e dorëzova shumë shpejt. Se s'munden unë. Tre javë. Si se do të urdhër apo? Si se puna, ato kishin një darkë perfekt. Po, pa zë. Ditën e fundit, kështu që... Jo, jo, bëj. Unë refuzoj të bëhem... Jo, duhet bëhesh, duhet bëhesh, ta provosh. Duhet bërë, ë? Po, do t'i bësh. Jo, jo, nuk e, nuk e, nuk e. Gjithë, Jo. po, kur e bëra unë ç'ke. Unë fillova këtu të bëhet nami. Mirë se do e kuptosh këtë. Do duhet, ë? Po, po. Do duhet. Po, patjetër, është Po sikur të refuzosh? Do t'ja jap Sarës Po, se do ta bëj vuj. Provoje fatin. No, no, dhe refuzimi është provë, është provë. Provoje fatin. Refuzimi është më interesant. Po këtu s'ke ardhur me refuzu, ke ardhur me Po, kam ardhur me refuzu. Ki ki sfera tjera. Ki sfera tjera, jo këtë. Se kjo duhet. Ç'është dirë? Çau pin çaj? Se Po, pin çaj, whisky. po, çaj, çaj nga ai. Do? E, be, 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 shumë mirë. A ishte magjike. Dhe bërë nga dhe shumë i errët, jeshili i errët shumë. Unë arrita shkova në banjo me të se isha keq. Vërtet? E, e shirove? Liri, Liri, na jep, na jep opsione. Na çon nivel tjetër. Na jep opsione, Liri. Ti të shkatërroj që të kapësh direkt. Madje s'kemi nevojë deri të hënën fare. Se s'jemi të gjithë, se kur të mblidhemi të gjithë ne do bëjmë Atëherë mendoj edhe e bëj një status. Do ta bëj statusin. Ose Po, manifest, manifest. Kjo ishte thjesht një një parashtrim. Nëse ti, nëse ti e çon në këtë nivel, do t'ju sjell Adamin me Evën këtu. Unë të jap javën time ta jap ty. Ma jep mua javën. No. Jo? No, shi, je shumë tradicionale. Liri është futurist. Po. Më tradicionale se ti. Do shikoni UFO me sy. Po se ti do do të kopjosh Lirin. Liri është më bëlëre. Do të shkosh shumë mirë se Liri, po nuk bëhet kështu, do të japësh tjetër proposal. Dhe Liri thot 2, ti thua 3. S'bëhet kështu. Jo, ishte e kundërta. Ti e çon më 1. Ti ke ardhur para meje, ti ke ardhur para po meje, të ngacmoj. Po të ngacmoj, po të ngacmoj. Tani, po cikli i jetës. E shikoj që po shikon vetëm Ilirin, kështu që unë nuk e mund. Po, po të ngacmoj, më losë ti do e marrësh ti. Marrëdhënien tuaj. Marrëdhënien tuaj. Do ka dhe një alternativë të tretë, ja japim prap Mozës. Moza duhet të rikthehet në skenë, po. Sepse unë delegoj kompetenca. Nëse Moza e bën, unë rri këtu. Unë gjithë kam mistër për çdo dikaster. Liri edhe Moza është ekstroversal, ë? Kur isha unë gjithë. Kam përshtypjen që do të konkurroj Moza ty. Të uroj të kesh kohë të provosh të dy. Thank you love, thank you. Të na provosh të dy. Po, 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 tjetër. Çaj boronicë. Po Liri ti ke shkruar që je kryefermer. Kush do çaj boronicë? Do një çaj boronicë, profesor? Të falenderoj shumë. Qera atë, pastaj shumë të falenderoj. Moza se mos ke hedhur ndonjë gjë brenda. Fillojmë këndojmë. E do hur po me parë ta piu. Edhe fillon pastaj fshesa, fshesa. Edhe kur flet me të tjerë s'e vetëm. E ke vetë? Ua, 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 kam një faj faj. No. Faj, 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 unë të mbaj, po mos kujto se do të qaj. Faj, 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 do të mbaj. Nga agaj ta bë moza ty, kush do çaj se kam një kongën? Çaj, çaj për gjithë. Këputje. Çaj për gjithë? Po, po, futje. Erdha këtu me ibrik dhe me një të Po, po. Çaj. Çaj. Unë propozoj që muajin tjetër Të jem vetëm unë kryefermer. Baje gjatë, Liri, mund ta bësh. Të fillojmë të provojmë, të prodhojmë jo. një lloj distilimi të Po shiko, Romir, a bësh kështu diktator kur je krye krye fermer, ë? Vetëm ditën e parë. Po, e ke një kështu. Po, ditën e parë u bëra. Do ta bësh. E, po duhet ta ta mendojmë çfarë distilimi. E ndjen e çika të pishë, po. E keni parë atë filmin Me çfarë? Profumo di un assassino, profumi i një vrasësi. Oliver Stone, kujt është? Ai nuk distilonte, po nxirrte esencën e profumit po, nga nga trupi. Sa bukur, sa bukur. Kështu do të përfundojë kjo fermë. Do prodhojmë perfume. Më pak shanse me erë njerëzish. Po në fund ja. Që të bësh krye Ti vetes. Lëkura, lëkura. Në fund ja hodhi vetes dhe e hëngrën. Kam kam synime të tjera ti. E kupton? Kështu do përfundojë. Gjithmonë. Gjithmonë. Kuba, që do iki dhe lëri mandat. Kush do të çojë? Po e lëkë. Se më pasë me i prit vjerë, më se më thashë se e ke kështu, do e bësh. Faleminderit. Ja, Shumë mirë, shyqyr. Ka pe vetëm. Po, shyqyr se më dhan, më dhan një ishte një një kështu me gelatin 500 që edhe. Pale çaj ka hedh kjo që është na thon kështu. I pi unë hurpat e para, po do pastaj do pini me gojën time. Me me ngulm. Pije, pije, si qa ka? Jo, është i mirë për banjo. Do të na qetësoj se jemi shumë nervozuar. Turist. Kur të filloni tash sa ta pini moza dritë, moza është. Është i mirë, mirë, se shiko është. Pritja. Ky është i briku i Merja, Ylli Merjes. Edhe këtu kam bë çaj. Po e degradoj, po degradoj, atëherë do bëjmë festa në Ai? Tema në festë apo festa në festë? Tash i kështu jena këtu. I briku Ylli Merjes. Për të bërë çaj. Këtu mrena ka një sit për të fut çajin. E man gjithmonë aty. Unë kam fut boronicë. Marova çajin e parë, kam fut dytën, boronicën se kam heq. Edhe ja si si del këtu ke filxhani. Tak, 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 longu boronicës. Është krejt i zi, se është boronicë shqiptare, boronicë e thatë. Po prapë e marrë te Ylli Merja. Ju faleminderit shumë, po festojmë sonte ke ferma VIP, edhe po shijojmë produktet Merja. Kemi marrë vajra, çajra, kemi marrë solucioni për fytyrë, vaj kokosi po ashtu që është edhe si krem. Ju faleminderit shumë firma. Mirë, mirë u takofshim kur t'jena e për jashtë, se do vim prapë.